Yo siento del lado. Ahora voy lungo. Se bugo, saca morga. Mir fare vetëm se do ul pak mbrapa. Ah, dale, çam motor e ka ave. Ave të shohim. 200. Ha? 200. Po, po, do më pa plaka po kështu nga këto. Motor drejt atë stream. Urop. Jo, se është kod këtë pagu, s'ka më të. Është kod ai ka pagu. Po vaki. Invalid në rrugën, se pak më lore kjo po vaj kaj. E bëjmë kësim. E kaj në 100 herët.